Të dashur nxënës, jemi në përfundim të klasës së parë. Tashmë ju jeni rritur shumë. Keni mësuar të lexoni dhe të shkruani bukur. Keni nisur një rrugëtim të gjatë dhe në fund të këtij rrugëtimi ju do të keni profesionin tuaj. Po, a keni menduar ndonjëherë se çfarë profesioni do të keni kur të rriteni? Po. Unë kur të rritem do të bëhem doktoreshk. Unë kam dëshirë të bëhem polic. Unë kam dëshirë të bëhem polic. Unë ndërroj të bëhem parukjere. Unë kam dëshirë të bëhem doktoresh. Unë kam dëshirë të bëhem doktoresh. Unë kam dëshirë të bëhem parukjere. Unë ndërroj të bëhem mësuese. Unë ku të rritën të bëhem police. Unë dëshiroj të bëhem doktoresh. Unë ku të rritëm dua të bëhem avokate. Unë ku të rritëm dhe të bëhem mësuese. Unë ku të rritëm dëshiroj të bëhem doktoresh. Unë ku të rritëm dhe të bëhem sportist. Unë kur të rritem dëshiroj të bëhem parukere. Unë kam dëshirë të bëhem piktore. Unë kur të rritem kam dëshirë të bëhem okuliste. Unë kam dëshirë të bëhem astronaut. Unë kur të rritem kam dëshirë të bëhem mësuese. Unë ndërroj të bëhem mësuese. Unë ku të rritem dëshiroj të bëhem doktoresh pa kafshët. Unë ku të rritem dëshiroj të bëhem balerin. Unë ku të rritem dëshiroj të bëhem doktor. Unë ku të rritem dëshiroj të bëhem doktoresh. Unë kur të rritem dëshiroj të bëhem piktore. Unë kam dëshirë të bëhem sportist. Unë dëshiroj të bëhem sportist. Unë ndërroj të bëhem mjeke. Pra, secili prej jush dëshiron të bëhet dikush në jetë, por që të realizoni ëndrat tuaja, ju duhet të punoni shumë fort. Duhet të lexoni dhe të mësoni shumë. Duhet të keni gjithmonë pranë librat tuaj. Duhet të realizoni me shumë përkushtim të gjitha detyrat që ju ngarkohen. Kaluar shumë vite, unë do që a endrën time, por mbi të gjitha unë mësova shumë në shkollë, tani jam një astronaut shumë i njohur dhe po planifikoj udhëtimin tim të radhës në hapësirë. Jam kurios të ti se çfarë ka ndodhur me miqët e mi të klasës së parë. Unë jam Ayla, tani jam avokate
themi shpesh se ligjet dhe rregullat janë të krijuar për të thyer. Tani që jam bërë një avokate, e kam kuptuar sa të rëndësishëm janë ligjet dhe rregullat. Ndaj unë ju vjen në ndihmë njerëzve me këshilla dhe ndihmë në çështje e drejtësisë. Profesionet në fisnik. Kur isha e vogël, admiroja mësuesen time dhe ëndërroja që një ditë të bëhesha si ajo. Ndoqa ëndrrën time me shumë dashuri e përkushtim, ashtu si mësuesja ime, dhe unë shpresoj të jem një shembull për nxënësit e mi dhe të shpërndaj atyre dije dhe dashuri. Unë jam Sara, jam eksperte e trashëgimisë kulturore. Kur isha e vogël, shija shumë turistë që vinin për të vizituar qytetin tim dhe krenohesha me bukuritë e tij. Ndërroja që një ditë edhe unë të nxërtoja me shumë krenari turistët e huaj dhe vendas që vinin në qytetin tonë. Sot jam e lumtur sepse kanë ndjekur ëndrrën time. Drejtoj dhe mikpres turistët për të zbuluar bukuritë dhe vlerat e qytetit tonë.